Ledio, kush është më interesuar për ndeshjen e sot, me Kroacia apo Maroku? Më shumë interesuar do thoja që janë tifozërit e ekipeve respektive, më shumë ata të Marokut, pasi mbështeten ekipin nga ndeshja e parë deri në fundit. Mos harrojmë, kjo ndeshje është luajtur në ka qenë ndeshja hapse e grupit të tyre, pra janë dy ekipe që kanë qenë janë ndeshur një herë praktikisht në këtë botror, ka përfunduar me rezultatin 0-0 ndeshja. Unë do veçoja një fjalë të jepen 2-3 sot apo jo? Duhet patjetër fitoj njëra. Jo, 2-3 jo, pasi për foto më ndoshta jepen apo jo. Trajneri i Marokut në konferencën përshtyp dje tha që kjo është një ndeshje që duhet luajtur, po jo që mund të fitojmë diçka, pasi rruga jonë u pre aty ku u mundën me. Mirë, po nuk është pank edhe vendi i tretë në botë për Marokun, një ekip. Absolutisht, po siç dihet në kompeticione të tilla mbahet mend fituesi. Do më thënë, nëse nga 2018 a mbajmë mund të gjithë Francën si fituese, besoj se askush nuk e kujtonë që kush dolim vëndin e tretë të botrorit 2018. Pra askush nuk kujtohet për vëndin e tretë dhe të katërt se kush del. Asu nuk e mbajmë mund. Enrico Gjepak. Jo, është... Jo, është e drejta, është, po thot letë. Do më thënë, është një ndeshje që duhet luajtur praktikisht. Dy ekipe si Kroacia dhe Maroku janë pothuajse në të njëjtin nivel për atë që kanë treguar. Si Maroku mendoi që prap një fitore absolut, në një përballje të tillë. Kjo është një ndeshje, ta thash, që duhet luajtur dhe ndoshta më përshtat fitoria i shkon Marokut. Pra për ta kurorzuar atë rrugën që ndoqi deri në gjysmëfinale. Ndërsa Kroacia lojtarët e saj i ka, le të themi drejt perëndimit, paktën lojtarët më të mirë të saj, siç janë Modric apo Brozovic, lojtarë të tjerë që janë në një moshë relativisht të madhe, kam përshtypjen që janë të ngopur me këtë pjesëmarrje në botror dhe tashmë ai entuziazmi është shuar brenda grupeve të tyre dhe do jetë një ndeshje që do i lejojnë ekipeve kundërshtare, domethënë çdo ekip do i lejojë hapësira për të shënuar